أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين इन आयात का तर्जुमा ये है कि वो अल्लाह पर ईमान लाते हैं और यौम आखिर पर और अच्छी Përkthimi i këtyre ajeteve और बुरी बातों vijon kështu. और नेकियों में एक दूसरे Allahu thot, सबकत ले ata besojnë Allahun dhe ditën e Kiametit, वो हैं urdhërojnë për të mirat, ndalojnë nga të këqijat जो नेकी भी वो करेंगे dhe konkurrojnë me njëri tjetrin për bërjen e veprave të mira. इसके बारे में Ata janë ndër fisnikët, कोई का सलूक नहीं किया जाएगा çfarë do të mire do të bëjnë ata. खूब जानता है Atyre nuk do të mohohet shpërblimi dhe Allahu i di mirë të devotshmit. Të paret e besimtarve, pra, që urdhërojnë për të mirat, बुराइयों से रोकना ndalojnë nga të këqijat, अपनी इस्लाह garojnë me njëri tjetrin लेने में në vetëdukim एक दूसरे से आगे बढ़ना dhe bërjen e veprave të mira, janë përmendur në ajetin e parë që ju kam recituar. Ky është ajeti sures Ale Imran. और इस Kjo temë është përsëritur po në këtë sure, në disa vende të tjera. यही बातें हैं जो इंसान को Janë këto tipare që e mundsojnë njeriu që të bashkohet fisnikëve, ईमान में të përforcojë besimin मजबूती की निशानी है ये बात dhe e shpihen drejt shpëtimit dhe triumfit. हम किनार करते हैं Sepse Allahu nuk i lë që të prishin veprat e tyre që u nënshtrohen ये अपने porosive të tij. मुंह पर चलने वालों के Prandaj sigurisht Allahu i shpërblen mirëbërësit, इसलिए shpërndarësit e mirësive dhe नेकियां फैलाने वाले atyre që lënë të tjerët mbrapa në bërjen e veprave të mira. नवाजता है लेकिन अल्लाह ताला ने Por në ajetin tjetër Allahu thot बता दिया se unë jam alim, आलिम pra i gjithdijshëm dhe jam alimul ghaibi wa shahada, pra njohës i së dukshmes dhe të padukshmes. हर अमल Madje e di mirë dhe edhe qëllimin e çdo veprimi që kryeni ju. अगर तकवा पर चलते हुए ये काम है
Nëse ato vepra janë realizuar duke ndjekur gjurmët e takuas, atëherë sigurisht Allahu xhallashanuhu do të na mbështjellë në mëshirën e tij. Allahu na ka bërë një favor të paimagjinueshëm duke dërguar Mesihun e premtuar alayhis salam dhe Mehdiun e shumë pritur, i cili është edhe imami i kësaj kohe në këtë periudhë të përshtiellt. Dhe pastaj në mundsoi që të pranonim dhe të jepnim fjalë se ne duke ndjekur rrugën treguar për Allahu xhallashanuhu do të mundohemi të ngrem besimin ton deri në atë nivel, shpjegimi dhe përshkrimi të cilit ka bërë Mesihu i premtuar alayhis salam në bazë të Kuranit dhe Sunetit. Hazret Mesihu i premtuar alayhis salam shkruan se ashtu se që është rëndësishme të ndalojmë gjuhën prej së thëni diçka kundër pëlqimit të Zotit, po kështu është e detyrueshme të lejojmë atë në të shprehuri të vërtetën. Domethënë ashtu si kundër se është e nevojshme të frenojmë gjuhën nga të këqijat, po kështu është e domosdoshme të përdorim atë për të shprehur të vërtetën. Pastaj shkruan se wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Domethënë urdhërojnë për të mira dhe ndalojnë nga të këqijat. Këto janë atributet e besimtarëve. Para se të bëjë predikimi i së mire dhe ndalojë nga e keqja, është e domosdoshme që njeriu të tregojë gjendjen e tij të brendshme, të vepruarit me qëllim që të provojë se në të vërtet ai e zotron këtë aftësi. Domethënë, kur ai angazhohet në këtë, atëherë duhet të dëshmojë këtë me anë të sjelljes së tij që unë i zotroj këtë virtyte. Pastaj thot, sepse para se të ushtrojë ndikimin e tij mbi të tjerët, i duhet të bëj veten e tij ndikuese. Prandaj mos ndaloni gjuhën tuaj nga predikimi i së mirës, se ndalimi prej së keqes. Megjithatë, është rëndësishme të veprohet në qastin dhe vendin e duhur. Shprehja duhet të jetë e butë dhe e kuptueshme. Po ashtu, shprehja e gjuhës kundër takuas është gjunahu më i madh. Pra, takua është rruga përmes të cilit robi i friksohet Zotit edhe vepron sipas pëlqimit të Zotit. Pas pranimit të Mesihut të premtuar alayhis salam, na shtohen detyrat. Pra, që të arrijmë këtë nivel dhe çdo thënie dhe vepër jona të përhap mirësitë dhe të pengojë të këqijat. Përndryshe, lidhja jonë me Mesihun e premtuar alayhis salam përmes betit nuk mban asnjë rëndësi. Madje ka të ngjarë që të shkaktojmë zemrimin e Allahut, sepse pasi që kemi bërë betimin, ne nuk po e mbajmë. Hazrat Mesih premtuar alayhis salam shkruan: unë kam thënë në mënyrë të përsëritur që sa më shumë dikush fiton afirmitetin, aq më shumë rrezikohet nga dënimi. Ata që janë larg nuk janë të kapshëm, por ju jeni. Nëse nuk keni fituar asnjë rritje në besim, atëherë ku qëndron dallimi midis jush dhe atyre? Kështu që nuk duhet të kënaqemi vetëm me kaq, se kemi pranuar imamin e kohës. Përkundrazi duhet të përqendrohemi akoma më shumë gjendjes sonë. Në të kundërt, siç ka paralajmëruar Mesihu premtuar alayhis salam, ju do të ndeshkoheni dhe ju do të kërkohet llogari. Prandaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm për përmirësimin tonë. Nëse dikush zotron njohuri fetare për veprat, nuk i përgjigjen asaj. Nëse dikush zotron njohuri fetare, por veprat nuk i përgjigjen asaj, atëherë kjo nuk e mbron dot nga ndëshkimi. Nëse dikush gëzon titull në xhamat apo është i caktuar me një detyrë, atëherë këto nuk i japin dot imunitet ndaj ndëshkimit, nëse sjellja e tij nuk i përmbahet porositë së Allahut subhanahu wa taala. Nëse dikush i përket një familje të caktuar
apo u shërben njerëzve të devotshëm, atëherë këto nuk e shpëtojnë dot nëse veprat e tij nuk i përputhen fjalës së Zotit. इनामात हैं उनके वारिस नहीं Hazrat Masih premtu alayhis salam ka sqaruar këtë me një përshkrim të bukur, कि यकीन duke thënë se ju nuk mund të meritoni dhuntit वो लोग क्या e besnikëve vetëm duke bërë betin. बड़े दौलतमंद और खुश Ai shkruan se dijeni që tek Allahu të dashurit nuk janë ata që mbajnë petka të hishëm dhe janë të pasur dhe të begatshëm, फिर आप फरमाते por të pëlqyerit tek Allahu janë ata që japin përparësi besimit dhe i përkushtohen tërësisht vetëm atij. है जो फरमाया वजाए Pastaj thot, का फौकल्लज़ीना ndër premtimet e tij इला यौमिल क़यामा radhitet edhe ky në të cilin ai thot wa ja'alu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Do me thënë, ndjekësve të tu do t'u jap e përsi mbi mosbesimtarët dhe kundërshtarët deri në ditën e Kiametit. कि वो मेरे मुत्तबीन Është e vërtetë se ai do t'u jap e përsi ndjekësve të mi mbi kundërshtarët dhe opozitarët e mi, por është me rëndësi të dihet में से हर शख्स që çdo njeri nuk mund të përfshihet në ndjekësit e mi vetëm me anë të betit, pra me anë të beslidhjes. कैफियत पैदा नहीं करता मुत्तबीन में दाखिल नहीं हो सकता Pra është me vend që të mendojmë thellë se aty ku Allahu xhaleshanu përshkruan për kufizimin e besimtarit, करने की जरूरत duke thënë wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat, है बिल मारूफ ne mund t'i përputhemi dhe përmbahemi këtij përkufizimi vetëm atëherë kur do të nënshtrohemi porosive dhe këshillave të Mesihut e premtuar alayhis salam, हकीकी i cili është shërbator i vërtetë i Hazrat Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe njëkohësisht do të mundohemi për të përmbushur kërkesat e tij ndaj nesh. गुलाम सादिक आपकी निसाए और इशादात का Unë आपको जो kam përzgjedhur disa nga उन पर पूरा उतरने की këshillat dhe porosit e Mesihut e premtuar alayhis salam, të cilat jo vetëm që në ndihmojnë në përforcimin ton fetar dhe shpirtëror, इस्लाम की por njërazi janë të domosdoshme edhe për avancimin material. और रूहानी हालतों को संवारने के लिए Pra, ashtu siç ka shpjeguar Mesihu premtuar alayhis salam, se derisa ne nuk përfillim fjalët e tij इस्लाम ने फरमाया dhe veprojmë sipas tyre, ne s'mund të quhemi ndjekësit e tij. करके उन पर अमल करने की कोशिश नहीं करते Një ndër misionet kryesore të Mesihut të premtuar alayhis salam është përhapja e mesazhit të Islamit në mbar botën, इस जमाने में që është बहुत बड़ा njëkohësisht detyra e ndjekësit e tij. जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के Por për të realizuar këtë, इस्लाम ne duhet të bëhemi shembullor, siç ka shpjeguar Mesihu i premtuar alayhis salam më parë, duke thënë se duhet të përmirësoni gjendjen tuaj me qëllim që të jeni indikues për të tjerët. जैसा कि पहले Hazrat Mesihu i premtuar alayhis salam na drejtohet duke na tërhequr vëmendjen ndaj thënies dhe sjelljes sonë. कि दूसरों पर असर डाल सके Ai thot, nëse e gjithë puna të përqendrohet vetëm tek fjalët dhe pamjes së jashtme, atëherë çfarë ndryshimi do të mbetet midis nesh dhe të tjerëve? Dhe çfarë argumenti u mbetet atyre? निरे Tregoni vetëm modelin e sjelljes suaj me qëllim që të tjerët të pranojmë atë, sepse derisa i mungon shkëlqimi, askush nuk e pranon këtë. हम में फिर क्या इम्तियाज होगा Pra, ky shkëlqim buron nga dëlirësia e brendshme अपना dhe të jashtme të vetvetes sonë, और उसमें एक të cilën duhet të krijojmë në gjendjen tonë, me qëllim që t'i përmbahemi betimit të betit कोई उसको कबूल नहीं करता dhe të përmbushim kërkesat e tij. ये नफ्स की Mande ज़ाहिरी वो बात ai shkruan në një vend tjetër, सफाई की चमक है në qoftë se ne merremi vetëm me llafe, atëherë dijeni se kjo nuk sjell asnjë rezultat. निभाने वाले बन Për triumfin nevojitet takua. आपकी बैत का Nëse doni triumfin, atëherë përvetsoni takuan. फिर एक जगह फरमाते हैं Takua, siç kemi thënë përpara, se do të thotë rruga तो याद përmes së cilës robi i friksohet Zotit तकवा की edhe mundohet të fitojë pëlqimin e tij. बन जाओ Pastaj ai shkruan se Allahu e do të devotshmin, prandaj ju të gjithë friksohuni atij duke kujtuar madhështinë e tij. खुदा ताला की Pra, zgjoni frikën e Allahut në zemrën tuaj
përftojeni dashurinë dhe frikën e tij në shpirtin tuaj. Pastaj thot, keni parasysh se të gjithë janë robëri të Allahut xhallashanuhu. Prandaj mos i bëni keq askujt, as që të nxjehemi me dikë. Mos e shikoni askënd me ironi. Nëse në xhamat ekziston vetëm një person i ligë, atëherë ai i ndjun të gjithë. Nëse natyra juaj vuan nga gjaki nxehtësia, atëherë kontrollojeni zemrën tuaj për të parë se nga buron kjo nxehtësia. Ku qëndron shkaku i këtij zemërimi? Ky është moment të jetë delikat. Zemërimi është diçka e natyrshme, por nuk duhet shfaqur në gjendje gjakënxehtësie, por kurdo që shfaqet zemërimi duhet të jetë për qëllim edukativ. Njëherë Hazrat Mesih premtullah selam tha se sulluni mirë me çdo secilin. Farefiset gjithashtu kanë të drejtat e tyre. Duhet të silleni mirë edhe me ata. Megjithatë, duhet të ndani rrugën në ato çështje që i kundërvihen pëlqimit të Allahut xhallashanuhu. Pastaj duke shpjeguar se kush e zotron frikën e Allahut dhe cilat janë nivelet e saj dhe si duhet të jetë ajo, Mesih premtullah selam shkruan. Ai thot, frika e Allahut qëndron në faktin se robi duhet të kontrollojë se deri në çfarë niveli fjalat dhe sjellja e tij përputhen me njëra tjetrën. Pastaj, pasi që zbulon se fjalët dhe veprat e tij nuk puthiten me njëra tjetrën, atëherë le të kuptojë se ai gjendet në shënjestër të zemrimit të Allahut. Dhe zemra e tij është e ligë. Sado e pastër të jetë fjala, zemra e tij nuk fiton asnjë vlerë në sy të Allahut. Përkundrazi i shpërthehet zemrimi i tij. Prandaj le të di xhamati im se ata më janë afruar me qëllim që të mbyllet fara dhe ajo të kthehet në një pemë të frutshme. Le të kontrollojë se si është brendësia e tij dhe në çfarë gjendje ndodhet ajo. Lartë qoftë nëse gjendja e brendshme e xhamatit ton është e tillë se gjuha shpreh diçka tjetër, ndërsa zemra fshet diçka tjetër, atëherë fundi nuk mund të jetë i mbar. Kur Allahu xhallashanuhu sheh se një xhamat është i privuar nga zemra dhe lëshon vetëm pretendime gojore, atëherë ai i shpërfill. Në betejën e Bedrit ishte paralajmëruar triumfi. Kudo kishin shpresën e triumfit. Megjithatë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i luti Allahut me përgjërime. Atëherë Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu e pyeti se derisa gjithkund kishin premtimin e triumfit, pse i duhet të përgjëroja shumë? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u përgjigj se ai qenie është sovrane. Pra ka të ngjarë që premtimi i Allahut të jetë i varur nga kushte të panjohura. Pra, nëse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam të cilin Allahu xhaleshanu kishte bërë premtime të triumfit, edhe ai gjatë betejës së Bedrit lutej aq shumë që hadithet kallëzojnë se nga të qara të shumta, qarqafi i tij binte shpesh nga supet. Ai ishte angazhuar vetëm në lutje, se vallë mos kishte ndonjë kusht të fshehur, të cilën nuk po përmbushnin. Nëse ai kishte kushte të fshehura për triumfin apo kushte të panjohura për fitoren, atëherë kush është ai për të cilin nuk ka asnjë kusht? Askush nuk i di sekretet e Allahut. Pra ka shumë nevojë që të përfillim për të dëlirësuar vetveten. Pastaj ai shkruan: ata që gazojnë takua, për ta është kusht që të kalojnë jetën e tyre në varfëri dhe mjerim. Kjo është një ndër degat e takuas, përmes së cilës duhet të ballafaqojmë zemrimin e padrejtë, madje edhe për njohës të mëdhenj ndër robërit e Allahut, si dhe për të drejtat. Stacioni më i rëndësishëm është të ruhen nga zemrimi. Vetë pëlqimi dhe vetë lavdërimi burojnë nga zemrimi. Mendimasia dhe arroganca gjithashtu kanë preardhje në zemrim. Po kështu, nga njëherë vetë zemrimi është rezultati vetë lavdërimit e vetë pëlqimit. Pra, nga njëherë zemrimi vjen si pasojë e arrogancës,
Dhe nga njëherë mendjemasia dhe kryenetësia bëhen shkaqet e zemrimit. Pastaj thot se ju zemroheni kur njeriu i jep epërsi vetes kundrejt të tjerëve. Unë nuk dua që antarët e xhamatit tim të konsiderojnë njëri tjetrin të mëdhenj apo të vegjël, apo të kqurin njëri tjetrin, apo të shikojnë me frikë. Zoti e di mirë se kush është i madh dhe kush është i vogël. Ky është një lloj mospërfilljeje që mban për buzje. Ka frikë që kjo urrëtie të rritet si bërtham dhe të shkatrojë atë njëri që vuan nga mendjemasia. Pastaj thot se disa persona kur takohen me njerëz të mëdhenj sillen me shumë nderim, ndërsa i madhi është ai që të varfërin e dëgjon me seriozitet, i jep zemër, e respekton fjalën e tij, nuk i shpreh asnjë fjalë të nevritshme që mund t'i shkaktojë dhimbje. Allahu xhalla shanu thot: "Wala tanabazu bil alqab, bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Do me thënë, njollosja me ligësin pas betimit është diçka shumë e ulët. Allahu thot se mos i ngjitni njëri tjetrin llagape, të këqija. Pas besimit, njollosje me ligësi është diçka shumë e keqe. Dhe ata që nuk pendohen, sigurisht ata janë mizor. Pastaj thot se mos thirrni njëri tjetrin me nofka duke përqeshur atë, sepse kjo vepër i përputhet njeriu të ligë dhe të ndyrë. Pra ata që e kundërshtojnë Allahun xhalashanu dhe ndjekin pas gjurmëve të shejtanit të mallkuar, sepse ky është tipari i tyre. Njeriu i cili përbuzet me tjetrin, ai nuk do të vdes derisa nuk e përjeton vetë këtë. Mos i kujtoni vëllezërit tuaj si të ulët. Kur të gjithë ju shuani etjen nga e njëjta qezm, atëherë kush mund të di se cili prej jush do të pijë më shumë ujë? Askush së mund të fitojë respektin dhe nderimin vetëm me anë të parimeve materiale. Tek Allahu i madhi është ai që është më i devotshëm. Inna akramakum indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Mençuria dhe zgjuarësia e vërtet së mund të arrihen derisa robi nuk i afrohet Zotit. Pra, mençuria, zgjuarësia dhe urtësia nuk mund të përftohen derisa robi nuk i nënshtrohet Zotit. Pastaj thot se për këtë arsye thuhet se friksohuni nga mençuria e besimtarit, sepse ai sheh përmes dritës hynore. Mençuria e vërtetë dhe urtësia reale nuk mund të arrihen derisa mungon takua. Pra, Mesihu premtuar selam shkruan se nëse doni të triumfoni, atëherë përdorni mençurinë tuaj. Mendoni thellë dhe meditoni. Kurani famlart vazhdimisht në paralajmëron nga mendjemasia dhe arroganca. Mande studioni kitabun Meknun, pra librin e ruajtur, Kuranin famlart, dhe bëhuni me shpirt të dëlir. Kur do të pastrojnë zemrat tuaja dhe ju të përdorni arsëtimin tuaj të qiltër dhe do të hidhni hapa në rrugën e takuas, pastaj me bashkimin e këtyre të dyve do të shfaqet ajo gjendje kur fjalët Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Do me thënë, o Zoti ynë, nuk i ke krijuar këto, i lartësuar qoftë nga çdo emet. Prandaj na ruaj nga ndëshkimi i zjarrit. Pra këto fjalë do të shprehen nga zemra juaj. Atëherë do të dihet se ky krijim nuk është i paqëllimt, por argumenton për vërtetësinë dhe ekzistencën e krijuesit, me qëllim që të shfaqen lloj njohurish dhe dijesh që mbështesin besimin. Pra, ky avaz del për së brendi, se çdo gjë e krijuar nga Zoti nuk është e rrem, ai nuk është i pavërtet. Allahu xhaleshanu është i pastër dhe robi i drejtohet atij për të mbrojtur nga zjarri. Kur kjo lutje buron nga shpirti, atëherë robi kupton këtë fakt se asgjë nuk është krijuar kot. Çdo gjë ka një objektiv, ka një qëllim. Nëse marrin rastin e njeriut, çdo njeri ka statu dhe është e rëndësishme që secili të respektohet.
Çdo krijesë e Allahut xhalla shano ka një qëllim. Dhe ju duhet të zbuloni atë qëllim që të kuptoni se Allah xhalla shano nuk ka krijuar asgjë kot dhe pa qëllim. Pastaj thot se me qëllim që të shfaqen lloje shkencash, artesh që përkrahin besimin. Pra, kur do të zgjerohet njohuria juaj, atëherë do t'ju zbulohen edhe lloje dijesh, qoftë ato materiale që i shërbejnë besimin, po kështu do t'ju shfaqen të metat e tyre. Pra, shpirti i konkurrimit në veprat e mira do të lind atëherë kur do të kemi përpjekje të sinqerta në të kuptuarin e Kuranit, në marrjen e njohurisë dhe gjetjen e urtësisë së tij. Prandaj nëse duam të bëhemi besimtar të vërtet dhe duam të bëhemi ndër ata që i njohin mirë filozofinë e veprave të mira, atëherë Kurani duhet studiuar me një përqendrim të thellë. Pra kështu urritet bot kuptimi dhe njohuria e tyre. Nëse doni të arrini triumfin e të dyja botëve dhe doni të fitoni zemrat e njerëzve, atëherë përvetsoni dëlirësinë. Përdorni mendjen tuaj dhe veproni sipas porosive të Kuranit. Zbukuroni veten tuaj dhe shfaquni të tjerëve nivelin e moraleve tuaja të shkëlqyera. Dhe kështu mund të arrini triumfin. Një poet persian ka thënë se ajo që buron nga zemra zbret në zemër. Prandaj krijoni zemra të tilla, nëse doni të ushtroni ndikim mbi zemrat e njerëzve, atëherë krijoni fuqinë vepruese, sepse pa vepra, fjalët e njeriu dhe fuqi njerëzore nuk të sjellin asnjë rezultat. Janë qindra mjera që të mbajnë me muhabet. Janë të shumtë hoxhallar dhe dietar që ngrihen në mimber dhe veten e quajnë pas arsit dhe trashëgimtarët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe mbajnë fjalime dhe predikojnë. Ata thonë se ruhuni nga mendimasia, kryenetësia dhe ligësia. Por përsa i takon sjelljes së tyre dhe veprat që bëjnë ata, mund të gjykoni vetëm me faktin se a bëjnë ndonjë përshtypje ato fjalë në zemrat tuaja. Pikërisht ata që kanë pranuar Mesihun e premtuar alayhis salam, fjalët e tyre nuk sjellin asnjë ndikim në zemrat e tyre. Por ata që akoma nuk e kanë pranuar, pra që janë të ditur, gazojnë arsyetim të shëndor dhe janë të sinqertë. Në qoftë se i pyesim për hoxhallarët, edhe ata shprehin vetëm përshtypjet e këqija për ata, sepse këta predikojnë tjetër dhe veprojnë tjetër. Nuk kanë bërë gjë tjetër përveç përçarjes dhe turbullirës. Pra nëse fjalët dhe veprat tona do të përputhen me njëra tjetrën, vetëm atëherë do të na hapen horizonte të reja të përhapjes së Islamit dhe do të arrijmë të bëjmë njerëzve përshtypje të mira. Pastaj Hazrat Mesih premtuar alayhis salam duke nënvizuar rëndësinë e përvetësimit të njohurive të reja shkruan: Unë i konsideroj ata hoxhallar në gabim që kundërshtojnë mësimin e shkencave të reja. Ata në të vërtetë bëjnë kështu për të fshehur gabimet dhe tëmetat e tyre. Ata në mendjen e tyre kanë ngulitur këtë përfundim të gabuar se studimet e bëra përmes shkencave të reja i devijon dhe largon njerëzit nga Islami. Madje kanë vendosur që logjika dhe shkenca i kundërvihin Islamit. Meqense ata vetë nuk kanë aftësi që të tregojnë mangësitë e filozofisë. Prandaj për të fshehur dobësinë e tyre, sajojnë këtë përfundim që nuk lejohet as të lexojmë shkenca moderne. Shpirti i tyre rrëqethet nga filozofia dhe u nënshtrohet zbulimeve të reja, por nuk kanë gjetur atë filozofi të vërtetë që vjen përmes shpalljes hyjnore. Pra, ngjethen sepse nuk i përgjigjen dot filozofisë materiale dhe predikojnë që ajo as të lexohet e as të shikohet. Hazrat Mesih premtuar selam tregon se ata nuk kanë arritur filozofinë e vërtetë që buron nga shpallja hyjnore. Pra, filozofia që gjendet dendur në faqet e Kuranit famlart, që jepet atyre, dhe veçanërisht vetëm atyre që ja dorëzojnë veten pragut të Zotit duke shfaqur dobësinë e paaftësinë e tyre, por ulen para Zotit dhe i kërkojnë ndihmë. Pastaj thotë se ata janë të tillë që në mendjen e tyre nuk mbetet asnjë grimca nga ndjurësia e mendjemasisë dhe arrogancës. Pra ata që pranojnë gabimet e tyre dhe shprehin në nështrimin e tyre ndaj Allahut, duke qarë me ngashërim
Pra, po të kishin arritur këtë gjendje, atëherë sigurisht ata do ta pajiseshin me diturinë dhe njohjen e vërtetë. Pastaj Hazrat Masih Premtullah Salam shkruan se pra për shërbimin e fesë dhe për përhapjen e fjalës së Zotit është e rëndësishme që të pajisuni me dije të reja. Domethënë fitoni shkenca moderne për përhapjen e fesë dhe fitoni ato me përkushtim dhe angazhim të veçantë. Domethënë ushtrojeni të gjitha përpjekjet tuaja në këtë drejtim. Përparoni në shkencë, angazhohuni në kërkim. Unë u them veçanërisht studentëve ahmedian që të bëjnë përpjekje në këtë drejtim, sepse edhe kjo është një mënyrë e thirrjes dhe një mjet për përhapjen e mirësisë. Kur do të fitohet njohuria bashkëkohore pra nga shkencat moderne, atëherë hapen dyert e reja. Mesiu Premtullah Islam tregon se mësoni shkenca moderne dhe fitojini me përkushtim dhe angazhim të veçantë. Por unë edhe këtë përvoj që unë dua t'ju shpreh si paralajmërim që ata që ju përkushtuan plotësisht këtyre shkencave dhe ju angazhuan dhe ju përfshin tërësisht në to, që nuk patën kohë as për të qëndruar në shoqërinë e njerëzve shpirtëror dhe vetë në zemrat e tyre nuk kishin dritë hyjnore, ata në përgjithësi u devijuan dhe mbetën larg Islamit. Ju sigurisht duhet të pajiseni me shkencat të reja, por njëkohësisht ndiqoni zemrën me njohurinë e Kuranit, që të mos u ndani nga rruga e drejtë. Madje duhet të lidheni me ata që kanë lidhje me Kuranin. Pastaj Mesiu Premtullah Salam shkruan se ata në vend që ti nënshtronin këto njohuri në Islam, duke bërë përpjekje të dështuara për të nënshtruar Islamin nga këto shkenca, kujtuan se kanë arritur shërbime të mëdha fetare dhe kombëtare. Përkundrazi, mos harroni që këtë punë mund ta realizojë vetëm ai. Pra, shërbimet ndaj fesë mund t'i përmbush vetëm ai që gëzon dritën hyjnore. Dhe në këtë kohë ne kemi fituar këtë dritë me anë të mësuesve të Premtullah Salam. Prandaj për të kuptuar Kuranin famlar dhe për të gjetur interpretimin e tij, është shumë e rëndësishme që të studiojmë libra dhe interpretimet e tij. Vetëm atëherë ju mund të bashkoni shkencën me dijet shpirtërore dhe atëherë nuk do të mbetet asnjë rast ku shkencat materiale të mbizotrojnë njohuritë shpirtërore. Vetëm feja mbizotron dhe ajo i nënshtron të gjitha shkencat materiale. Pastaj Hazrat Mesiu Premtullah Salam duke shpjeguar fjalët e Kuranit sabiru wa rabitu, domethënë këshilloni për durim dhe ruani kufit, tregon se ashtu siç është e rëndësishme që kuajt të qëndrojnë në kufi për të mos lejuar armikun që të shkel kufirin, po kështu edhe ju bëhuni të gatshëm. Në kohën e kaluar, për ruajtjen e kufive, shtria e kalorësve konsiderohet ndër më të mirat. Sot kemi mjetet e reja moderne për këtë qëllim. Pra, nëse duhen ruajtur kufit dhe duhen mbrojtur vendet, atëherë është e domosdoshme mbajtja e këtyre armëve. Thot, ashtu siç është e rëndësishme mbajtja e kuajve, me qëllim që armiku të mos shkel kufirin dhe të mos guxojë për t'u sulmuar. Po kështu edhe ju bëhuni të gatshëm që mos ndodh që armiku t'i bëjë dëm Islamit duke kaluar kufirin. Unë kam shpjeguar edhe më parë që nëse doni t'i shërbeni Islamit apo të mbështetni atë, atëherë në rast të parë përvetësoni vetë me takuan dhe dëlirësinë, me qëllim që të strehoheni në kështjellën e fortë të Allahut dhe mandej të fitoni nderin dhe privilegjin e këtij shërbimi. Ju vetë shikoni si është të kurrur fuqia politike e muslimanëve. Popujt e shikojnë me urrëtie dhe përbuzje. Kjo situatë siç ishte para 100 vjetësh në kohën e Mesihut të Premtullah Salam, kësaj mbetet edhe sot, madje në nivel më alarmant. Muslimanët edhe sot shihen me urrëtie për shkak të sjelljes së tyre të keqe. Mesihu Premtullah Salam thotë, nëse ju dobësohet edhe juve fuqia e brendshme dhe shpirtërore, atëherë kuptojeni se ka ardhur fundi. Pra ju që bëni pjesë në atë xhamat, i cili ka pranuar mësimin e premtuar dhe Mehdiun e shumëpritur. Pra nëse ju dobësohet fuqia shpirtërore, ju jepeni pas dëshirave të kësaj bote dhe harroni besimin, atëherë dijeni që ju erdhi fundi. Mesihu Premtullah Salam thotë,
se dëlirsoni nefsin tuaj me qëllim që aty të zbres fuqia hyjnore dhe ata të bëhen të fuqishëm dhe mbrojtës si kuajt e kufirit. Mëshira e Allahu xhaleshano i gjithmonë shoqëron të devotshmit dhe të drejtët. Mos lejoni që adetet dhe sjelljet tuaja të jenë të tilla që njollosin Islamin. Muslimanët e ndjur, sjelljet e të cilëve i kundërvihet fesë e njollosin Islamin. Muslimani që pi alkool e pastaj vjen sorollimsi duke vjell me qallm në qafë dhe kështu përfundon në përgropa apo kanalet të ujrave të zeza. Pastaj përballet me shkelmat e policisë, ndërsa hindut dhe të krishterët e përbuzin. Tani sjellja e tij në kundërshtim me shariatin nuk i sjell përbuzje dhe poshtërsive të mëtij, por pasoja e saj e arrin Islamin për brenda. Unë hidërohem dhe pikëllohem kur lexoj këto lajme apo raporte, kur shoh se aq shumë muslimanë u dënuan për shkak të shkeljes së veprave penale. Zemra më brengoset se këta njerëz që zotrojnë rrugën e drejtë për shkak të veprave të tyre të fëlliqura, nuk e bëjnë dëm vetëm vetes së tyre, por u japin shkas të tjerëve që të përbuzin Islamin. Kjo situatë ekziston edhe sot. Kur ata vinë këtu dhe urtojnë me avion për në Pakistan apo për vendet arabe, pinë alkool pa mas, duke shqetësuar edhe bashkëudhëtarët e tyre. Pastaj thotë se përmirësoni sjelljen e zakonet tuaja, që edhe kundërshtarët të mos gjejnë asnjë mundësi për t'ju kritikuar. Pra kritika që në vërtet i drejtohet Islamit. Pastaj duke këshilluar se kush është trimi i vërtetë dhe çfarë trimërie duhet të shfaqni muslimanë, Ahmediana i thotë: në xhamatin ton nuk kërkohen njerëz të fuqishëm dhe pehlivan, por kërkohen ata që zotrojnë fuqi të mundohen për të sjellë ndryshim sjelljes së tyre. Ky është fakti i vërtetë, se fuqishmi nuk është ai që lëviz malin nga vendi i tij. Jo, trimi i vërtetë është ai që zotron fuqi për të ndryshuar sjelljen. Prandaj mbani mend, harxhoni gjithë forcat tuaja për ndryshimin e moralit, sepse kjo është forcë dhe tryemëri e vërtetë. Pastaj ai na predikon që gjithmonë t'i kushtojmë rëndësi të veçantë besimit të drejtë dhe veprave të mira. Ai thotë, përveç kësaj janë edhe dy çështje të tjera, të cilat besimtari i vërtetë dhe i sinqert duhet të mbajë parasysh. Njëra prej tyre është akide e saktë, domethënë besimi i drejtë. Është favori i skajshëm i Allahut se ai na priu rrugën e akides dhe besimit të plotë dhe të saktë përmes këtij profeti, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, pa bërë asnjë mundim apo përpjekje. Pra na ka treguar rrugën e drejtë pa pasur asnjë nevojë që të bëni mundim. Pastaj thotë se rruga që ju është treguar në këtë kohë, shumë dietar janë të privuar prej saj. Prandaj falenderoni për këtë mirësi dhe favor të Zotit. Mirënjohja është që të kryeni vepra të mira me sinqeritet të plotë, që kanë rëndësinë e dytë pas akides së saktë. Pra duke gjetur mbështetje nga niveli i të vepruarit tuaj, lutuni Allahut që ju dhënë qëndrueshmëri në besimin e vërtetë dhe ju mundsoft të bëni vepra të mira. Në pjesën e ibadeteve, në vendin e tretë përfshihen çështjet si namazi, zakati e të tjerë. Tani mendoni pak për namazin. Ka zbritur në tokë, por nuk ka ardhur nga toka. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë se qurratu aini fi salah, domethënë freskia e syve të mi është në namaz. Pra namazi ka ardhur në tokë, por nuk ka ardhur nga toka. Pra namazi nuk i përket gjërave toksore. Vetëm besimtarët e vërtet mund të përmbushin të drejtën e tij. Pastaj thotë se xhamati ynë duhet të kujdeset për ahiretin. Shikoni si përfundoi populli i Hazrat Lutit alayhis salam e të tjerë. Është detyra e çdo secili që edhe pse zemra e tij të jetë e gurtë, ai me anë të qortimit të mësojë mallëngjim dhe përgjërim. Pra edhe nëse zemra është e gurtë, ju përpiquni vazhdimisht, qortoni veten tuaj dhe zemrën tuaj me qëllim që ajo të zbutet dhe të i drejtohet Allahut, të kthehet ibadetit dhe të përulet.
Kjo është e rëndësishme për xhamatin tonë, sepse ata marrin njohurinë e freskët të Zotit. Nëse dikush pohon se zotron njohjen e vërtet, por nuk vepron në përputhje me të, atëherë ato janë thjesht llafe. Prandaj xhamati unë të mos mbetet ignorant për shkak të ignorancës së të tjerëve. Dhe të mos ftoh dashurinë e vet duke parë ftohjen e dashurisë tek tjetri. Njeriu mban shumë dëshira, por kush e di për të padukshmen, fatin apo për caktimin e Zotit. Pra, askush nuk di për ghaibin, domethënë për të padukshmen, dhe për përcaktimin e Allahut. Jeta nuk rrjedh sipas dëshirave. Dëshirat kanë tjetër lidhje, ndërsa përcaktimi i Zotit dhe fati kanë tjetër lidhje. Dhe kjo e fundit është lidhja e vërtetë. Mos harroni se tek Allahu gjenden biografitë të vërteta të njerëzit. Ku e di se çfarë shkruhet në to? Prandaj vazhdimisht duhet të përqendroni zemrën tuaj duke zgjuar atë. Pra, ngjarjet e jetës që arrin tek Allahu janë të sakta dhe asgjë nuk i fshihet atij. Prandaj vazhdimisht kontrolloni zemrën tuaj dhe zgjojeni dhe drejtojuni Allahut. Pastaj thot, ndiqni rrugën e takuas, domethënë rrugën e frikës ndaj Zotit dhe të pëlqimit të Tij, sepse ajo është thelbi i shariatit. Nëse do të përmbledhim shariatin, atëherë pikërisht takuaja do të dalë se thelbi i tij. Takuaja ka shumë nivele, por nëse ndjekësia është i vërtet dhe nivelet fillestare i kalon me sinqeritet të plot, atëherë për shkak të sinqeritetit të tij ai mund të arrijë edhe nivele të larta. Zoti i Madhërisht thot: "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Zoti pranon nga ata që kanë takua. Domethënë Zoti u pranon lutjet e tyre që kanë takua. Ky është premtimi i tij. Ai nuk kthehet nga premtimet që bën, si thot në Kur'an: "Inna Allaha la yukhliful mi'ad." Pra, për pranimin e lutjeve, kushti i parë është pikërisht takuaja. Ndaj nëse dikush vepron përciptas dhe kërkon t'i pranohen lutjet, a nuk do të quhet i pamend ai? Kështu që antarët e xhamatit ton duhet të kenë për detyrë që derisa kanë mundësi të ndjekin rrugën e takuas, që të fitojnë shihen e pranimit të lutjeve dhe që të shtohet besimi. Në një vend tjetër, duke këshilluar antarët e xhamatit, ai thotë: "Shumë herë Zoti më dërgoi këtë shpallje, që nëse do të keni takua, nëse do të ndiqni rrugat më të imta të takuas, atëherë Zoti do të jetë me ju." Kjo më bën të shqetësohem shumë se çfarë të bëj që antarët e xhamatit të fillojnë të ndjekin rrugat e takuas. Unë lutem aq shumë, saqë duke u lutur e hum fuqinë. Nga një herë edhe më bie të fikët dhe duke se do të vdes. Derisa një xhamat nuk pajiset me takua në sy të Zotit, ndihma e Zotit nuk mund të jetë me të. Takuaja është thelbi dhe përmbledhja të gjitha librave të mparshëm. Kurani famlart ka përmendur esencën e Tevratit dhe Ungjillit. Vetëm në një fjalë që është takuaja, e cila nuk kupton pëlqimin e Zotit të Madhërisëm. Në një kohë, Hazrat Masih premtullah salam e kishte këshilluar xhamatin e tij të bënte sa më shumë lutjen: "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Ai thot: "Toba ose pendesa nuk është diçka e kot për njeriu. Ndikimi i saj nuk shfaqet vetëm në ditën e gjykimit, por përmes saj njeriu i rregullohet edhe bota, edhe feja, dhe ai gëzon kënaqësi të vërtet edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër." Shihni se çfarë na mëson Allahu i Madhërisëm në Kur'anin famlar: "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." O Zoti ynë, mundsona mjetet e kënaqësisë e të rehatisë edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, dhe shpëtona nga ndëshkimi i zjarrit. Shihni, në fjalët Rabbana që do të thotë o Zoti ynë, gjendet gjurmë e imët për toben, sepse vetë fjala Rabbana do me thënë Zoti ynë kërkon që ai duke më njanuar nga zotat të tjerë që i kishte krijuar vetë, pra zota që krijon vetë njeriu, i është afruar këtij Zoti, e zemra e njeriut nuk mund të shprehë këtë fjalë pa pasur dhimbjen dhe mallëngjimin e vërtet. Rab do të thotë ai që shpije gradualisht drejt për sosmërisë dhe rrit. Në fakt njeriu krijon shumë mbështetje. Ai i beson tërësisht dredhive dhe marifeteve të tij. Për të këto janë Zot.
Nëse ai mburet për diturinë apo fuqinë e tij fizike, atëherë ato janë zota për të. Nëse ai krenohet për bukurinë e tij fizike apo pasuri e të mirat materiale, atëherë për të ato janë në vend të Zotit. Kështu që janë mira mjete që e shoqërojnë, derisa ai nuk i braktis këto zota dhe nuk u largohet atyre, dhe nuk e ul kokën me modesti përballë atij Zoti, një i vetëm dhe i vërtet, dhe nuk gjunjëzohet në pragun e tij me thirrjet pikolluese Rabbana, do të thënë o Zoti ynë, që i shkrin zemrat, deri atëherë ai nuk ka kuptuar Zotin e vërtet. Pra kur ai pendohet para Zotit me këtë mallëngjim dhe hidhërim, duke pranuar mëkatet e mëparshme, dhe i drejtohet Zotit duke thënë Rabbana, do të thënë ti ishe Zoti i vërtet, por ne për shkak të gabimit ton u devijuam në drejtimin tjetër. Tashmë unë i kam braktisur dhe kam hequr dorë përgjithënia nga të gjithë zotat të rrema dhe dëshmoj me sinqeritet të plot për nënshtrimin e robërinë ndaj teje. Unë kam ardhur në pragun tënd. Pra përveç kësaj mënyre është vështirë t'i bëjmë Zotit Rabbin ton. Pra kur do t'i përshtatemi kësaj gjendjeje, vetëm atëherë Allahu mund të bëhet Zoti i vërtet për ne. Derisa njeriu nuk e përzë nga zemra zotat të tjerë, nderim dhe statusin e tyre, si dhe madhështinë dhe rëndësinë e tyre, deri atëherë ai s'mund të lidhet me Zotin e vërtet dhe as ti përmbahet në shtrimit ndaj tij. Disa hunizojnë gënjeshtrën duke quajtur Perëndi. Ata kujtojnë se ata s'mund të fitojnë gjë në jetë pa gënjur. Disa të tjerë i vishen vjesi, grabitje dhe shpifje gradhen e të adhuruarit. Ata kanë bindje se përveç tyre nuk kanë rrugën tjetër për të fituar risk. Kështu që ata varin shpresat e tyre me këto mjete. Shihni rastin e një hajduti, i cili disponon të gjitha mjetet e grabitjes. Edhe koha e natës ti përshtatet pëlqimit të tij. Pra edhe roja të jenë në gjumë. Atëherë, a mund të njohë ai ndonjë rrugë tjetër përveç grabitjes, që i siguron mjet jetese? Për të i dashuri është mjeti i tij. Për njerëzit e tillë që besojnë dhe mbështesin në dredhit dhe hilet e tyre, ata nuk kanë kurfar nevojë që t'i luten Zotit për ndihmë. Ata i quajnë Perëndi mjetet e tyre. Hazrat Mesih premtuar selam tregon në vijim se lutja i nevojitet atij personi, të cilit i mbyllen të gjitha shtigjet dhe nuk i mbetet asnjë rrugë tjetër përveç kësaj. Lutja buron pikërisht në një zemër të tillë. Pra lutja Rabbana atina fid dunya u përket atyre robërve që kanë pranuar vetëm Zotin si Perëndia dhe kanë bindje se para atij Zoti të gjitha mbështetjet e rema janë hiç. Pastaj thot se nga zjarri nuk nënkuptohet vetëm zjarri i kiametit. Pra në shpjegimin e pjesës tjetër të ajetit Waqina azaban nar, ai tregon se nga zjarri nuk nënkuptohet vetëm zjarri i kiametit, por edhe ai që jeton gjatë në këtë tokë shikon se janë mira lloje zjarresh në këtë botë. Ata që janë me përvojë dinë fare mirë se në botë kemi lloje zjarresh, ndëshkimesh, frikash, mjerimesh, fatkeqësish, sëmundjesh, dështimesh, poshtërsish, përdhosjesh, mira lloj vajtjesh, brengash, rreth fëmijëve dhe bashortes, konflikte në marrëdhënie farefisnore. Pra me pak fjalë, të gjitha këto janë zjarre dhe besimtari i lutet Zotit se mbroma nga të gjitha këto zjarre. Derisa unë jam mbështetur tek ti, ruam nga të gjitha këto hidhërime të cilat e shkatrojnë jetën dhe janë si zjarri për të. Pastaj Mesih premtuar selam tregon premtimin që Allahu u bën muslimanëve të vërtetë ahmedian. Edhe pse e kam prekur këtë për ciptas përpara, por tani po e paraqes imtësisht. Ai shkruan se Allahu xhalla shanu ka premtuar në Kur'an wa ja'alul ladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Domethënë unë do t'i jap e përsia atyre që ndoqën ty mbi ata që të mohuan deri në ditën e Kiametit. Ky premtim ngushëllues ishte e bërë me banorin e Nasiras, pra me Isain biri i Mërjemes. Ndërsa unë ju jap si harit si Allahu xhalla shanu i ka dhënë lajme të gëzuara pikërisht me këto fjalë. Personit që do të vinte me emrin e Isait alayhis salam. Domethënë unë që kam ardhur si Mesih dhe Mehdi,
Edhe mua Allahu ka dhënë lajme të gëzuara me këto fjalë. Tani mendoni vetë se ata që duan të përfshihen në këtë premtim dhe si hariq të madh, a mund të jenë ndër ata që akoma gjenden në nivelin e amaras? Është gjendja shpirtërore e këtij personi, nefsi të cilit e nxit për keqbërsin dhe ndjekin rrugën e ligësisë dhe moralitetit. Jo, kurse si, ata që nderojnë Zotin sinqerisht sipas premtimeve të tij dhe fjalët e mi nuk i konsiderojnë si përrallat. Le të dinë se të mbajnë mend. Le të dinë dhe të mbajnë mend se unë sërish u drejtohem atyre që lidhen me mua përmes një lidhjeje që nuk është e zakonshme, por mban rëndësi të veçantë. Pra është një lidhje posues së cilës nuk prek vetëm mua, por edhe atë qenie që më përsoli deri te ky profet perfekt sallallahu alaihi wasallam, i cili soli frymën e dëlirësisë dhe drejtësisë në botë. Madje unë them se nëse pasojat e këtyre fjalëve do të preknin vetëm mua, atëherë unë nuk do të kisha asnjë lloj frikë apo përfiljeje, por rezultati i tyre e arrin tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe vetë tek Allahu xhallashanuhu. Prandaj në këto rrethana dëgjojini mirë këtë, që nëse doni të merrni pjesë nga ky lajm i gëzuar, dhe shpresoni se ato lajme të përmbushen me ju, dhe nëse keni dëshirë të sinqertë për të arritur këtë triumf të madh, që të keni e përsi mbi mosbesimtarët deri në ditën e Kiametit, atëherë unë them vetëm kaq, se ky sukses dhe triumf nuk mund të arrihen derisa ju kaloni nga niveli i lavamës. Pra, gjendja shpirtërore e njeriut kur ndërgjegja e tij e qorton. Te faza e mutmainës është ajo gjendja shpirtërore e njeriut kur nefsi i tij fiton qetësi dhe prehje. Unë nuk e them më shumë se kaq, se ju jeni lidhur me një person i cili është caktuar nga Allahu xhallashanuhu. Prandaj dëgjojini fjalët e tij me veshët e zemrës dhe bëhuni gjithnjë të gatshëm për të ndjekur ato. Vallë, mos mbetëshi prej atyre që pas pranimit bien në ndjurësinë e mohimit dhe marrin për veten ndëshkimin ndëshkim të përjetshëm. Pra këto ishin disa nga këshillat që Mesih premtuar selam i bëri xhamatit të tij në raste të ndryshme. Fatlum janë ata që përfituan drejt për drejt nga shoqëria e Mesihut të premtuar selam dhe kuptuan këto këshilla. Fatlum jemi edhe ne, tek të cilat mbërritën këto fjalë dhe duhet të jemi mirënjohës atyre që na përsonën këto të thënie me qëllim që të jemi të aftë për të kuptuar thelbin e betimit të betit, të behemi ndër ata që jo vetëm që angazhohen në vepra të mira, por duke kuptuar frymën e mirësisë e përçojnë në të gjitha anët, të jemi ndër ata të cilët gjithnjë mundohen të hedhin hapa në drejtimin e bërjes së veprave të mira. Në këtë kohë, Hazrat Mesih premtuar selam na ka prirë në rrugën e takuas së vërtet dhe na ka pajisur me kuptimin dhe thelbin e saj. Prandaj është detyrë se cilit prej nesh që duke qenë robi mirënjohës i Allahu xhallashanuhu të hedhim hapa në drejtimin e takuas. Allahu na mundsoft. Pas faljes së xumaz do të udhëheq disa xhenaze ghaib pra në mungesë. Xhenaza e parë përket misionarit të xhamatit Sheikh Muhammad Naim Sahib, i biri Sheikh Muhammad Aslam Sahibit, që shërbente në qendrën e xhamatit në Rabwa të Pakistanit. Ai punonte në departamentin e sistemit të dhënave. Ai teksa punonte në zyrë pati sulmi kardiak dhe i ra të fikët, u përsol me njëherë në spital dhe pavarësisht nga përpjekjet e mjekëve nuk shpëtoi dot dhe ndroi jetë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte 62 vjeç, kishte natyrë gazmore dhe ishte shumë i komunikueshëm dhe i pëlqyer. Ishte njëri punëtor, ishte antarësuar në sistemin e vasijatit në moshën 18 vjeçare. Pastaj shërbeu si misionar i xhamatit në Sierra Leone. Pastaj realizoi detyrën e tij si misionar në disa krahine të Pakistanit. Dhe se thash këto ditë ai po shërbente në zyrën e sistemimit të dhënave, po kryente detyrën e tij në mënyrë të shkëlqyer. Ai ishte dhëndri i Maulana Rashid Ahmad Chughtai Sahibit, i cili gjithashtu ka qenë misionar në xhamat. Ai ishte pa fëmijë, por kishte adoptuar një vajzë, Allah e dhënë sabër, bashorte dhe vajzës së tij dhe ja lartësoft statusin. Gjenaza e dytë i përket Hasan Kamal Sahibit, biri i Zafar Iqbal Sahibit nga Halka Sadr, Karachi, Pakistan. Ndjeri kishte përardhje nga krahina Daya në provincë Punjab. Sërgjushi i tij kishte pranuar xhamatin në dorën e Mesihut të premtuar selam dhe ishte ndër sahabët e tij.
Po kështu gjyshi i tij kishte lidhje shumë të ngushta me Hazrat Kalifin e katërt rahimullah taala. Nëna e tij është kryetari i organizatës së grave në atë zonë. Ai banonte në lagjen e quajtur Mahmudabad, ku xhamati po përballet me kundërshtimet shumë të ashpra. Deri tani janë martirizuar 3 persona. Ai punonte në një firmë. Më të 18 janar të këtij viti, si zakonisht ai ishte angazhuar në punë, kur në orën 4:30 të mbasdites 2 persona të panjohur hipur në një motociklet tentuan të grabitnin celularin e tij. Kur ai rezistoi, ata e qelluan 2 herë dhe kështu ai u martirizua në vend. Edhe pse motivi i vrasjes nuk ka qenë drejt për drejt lidhja e tij me xhamatin, por duket se për vrasjen e kanë sajuar vetë shkas grabitjen. Megjithatë, ai za jetë për të mbrojtur vendin ku punonte, dhe kjo është gjithashtu një lloj martirizimi. Allahu ja lartësoft nivelet shpirtërore. Ai ishte vetëm 30 vjeç. Gjenazja e tretë i përket Irfan sahibit nga krahin e Hafizabad, i cili ndroi jetë më 9 janar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte djali i Hazrat Maulvi Fazldin sahibit, ashabi i Mesihut e premtuar salam. Pas formimit të Pakistanit kishte shërbyer edhe në shtrin Furkan, ishte antarësuar në sistemin e vasijatit. Për xhamatin ofronte vazhdimisht kontributet e tij. Ka lënë pas 5 vajza dhe 5 djema. Një nga djemt Rizvan Ahmed Shahid sahibit shërben si misionar në bregun e Fildishit, i cili për shkak të distancës nuk arriti të merrte pjesë në këtë xhenaze. Pra do të udhëheq edhe xhenazën e tij, gjithse do të udhëheq 3 xhenaze. Allahu mëshiroft, u falt gabimet dhe u dhënë sabër familjarëve të tyre, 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 familjarëve të tyre. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله